Si një ndërçarqet më të prekura nga fatkeqësitë natyrore gjatë viteve të fundit, Lezhë ka tërhequr vëmendjen e mekanizmit evropian të mbrojtjes civile. Në këtë kuadër, një grup përfaqësuesish nga 8 vende anëtare të këtij mekanizmi zhvilluan një takim me strukturat vendore të mbrojtjes civile dhe mbrojtjes së pyjeve, me qëllim forcimin e kapaciteteve vendore për parandalimin, menaxhimin dhe përballimin e zjarreve, duke u mbështetur në eksperiencën dhe ekspertizën më të avancuar ndërkombëtare sipas standardeve europiane. Qëllimi kryesisht ishte të njihej me procedurat që ne ndjekim në rastet e zjarreve, si kemi vepruar në zjarret masive, si është ndjek situata hap pas hapi, pra si kemi vepruar ne për të angazhuar forcat vendore, mas e zorimit të forcave vendore, kërkimin e ndihmës të forcave bashkiake, pra parimi i subsidiaritetit. Eksperjenca atyre është mos e domosdoshme. Ne ta dimë se ata kishin qëllim vlerësimi për kapacitetet reaguese të vendit tonë, faktikisht. Pra në kuadrin e mbledhjes informacioneve, duke pasur se ne kemi kërkuar vjet shumë herë ndihmë nga mekanizmi i pranimit mbrojtjes civile, pasi pati një sasi të madhe të zjarreve, duke pa këto nevojat tona që her pas here kemi kërkuar mbështetjen nga mekanizmi i pranimit mbrojtjes civile, ata kanë ardhur për të parë çka kapacitetesh kemi ne, si veprojmë, si ndjekim procedurat, ose është një fuqi që me vërtet ne s'kemi kapacitet ta përballojmë. Gjatë takimit u diskutuan problematikat e hasura në menaxhimin e zjarreve ndër vite, me fokus të veçantë situatën e krijuar gjatë vitit 2025, si edhe çështjet që lidhen me menaxhimin e pyjeve. Po ashtu u ndanë mendime dhe propozime për përmirësim të mëtejshëm, kryesisht në rritjen e kapaciteteve logjistike dhe njerëzore.